Islami ka disa mësime mjaft të çuditshme dhe qesharake. Disa prej tyre janë aq absurde sa është e vështirë të besohet se njerëzit përgjatë historisë I kanë pranuar dhe vazhdojnë t'i pranojnë si të vërteta. Në disa video të tjera kemi mësuar se satani urinon në veshët tuaj dhe se ai fshihet në hundët tuaja kur jeni në gjumë. Por shumë prej jush mund të pyesin veten se çfarë bën satani kur dëgjon ezanin, thirrjen islame për t'u lutur. Dhe si gjithmonë sa herë që ne kemi pyetje të tilla, në ndihmë na vjen profeti I Islamit, sepse ndjekësit e Muhamedit në kohën e tij pyesnin për të njëjtën gjë, dhe profeti I Islamit e kishte gjithmonë një përgjigje. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 1231 lexojmë: Transmetoi Ebu Hureyre, lajmëtari I Allahut ka thënë: Kur bëhet thirrja për namaz, satani pjerf që të mos e dëgjojë ezanin. Dhe kur të mbaroj ezani a I kthehet, dhe kur shqiptohet I kama, shejtani për sëri pjerë, dhe kur mbaron I kameti, a I kthehet për sëri dhe përpichet që të ndërhyjë tek personi dhe tek mendimet e ti dhe ti thotë, kujtoje këtë dhe atë, gjërat të cilat a I nuk I kishtë menduar për para namazit, derisa personi që falë namazin haron sa rekate ka falur. Nëse ndonjërit prej jush nuk I kujtohet nëse ka falur 3 apo 4 rekate, atëherë duhet të bëj 2 sejdë ulur. Tek hadithet e Sunan Anasajt, në hadithin me numër 671 lexojmë: Transmetohet nga Ebu Hurere se pejgamberi ka thënë: Kur këndohet ezani, shejtani pjerr fort që të mos e dëgjojë ezanin. Kur mbaron ezani, ai kthehet, dhe kur thuhet ikama, nëse ai përsëri pjerr dhe pasi ai ka përfunduar, ai kthehet përsëri që të ndërhyjë ndërmjet personit që falet dhe zemrës së tij, duke I thënë atij: Mos haro këto dhe ato, gjëra që nuk I kishte në mendje, derisa të mos e kuptojë se sa rekate ka falur. Komentuesit musliman tregohen të kujdesshëm që të theksojnë se satani pjerdh me të vërtet kur dëgjon thirrjen për t'u lutur. Po ashtu këtë fakt e thekson dhe komentuesi I këtij edicioni të Sunan Anasajt në të cilin lexojmë: Të pjerdhësh qartësisht nuk kupton porth. Nëse satani mund të hajë dhe të pi, atëherë përse ti mohohen funksionet e tjera trupore? Disa e kanë kuptuar shprehjen e thënë se nuk kupton në veritet, por ky interpretim nuk bazohet në prova. Sipas predikuesve musliman, një prej virtyteve të islamit është thjeshtësia e ti. Në lidhje me këtë pretendim është e vështirë që të argumentohet me ta, përderisa të gjitha muhabetet në lidhje me satanin që urinon në veshët tuaj, që pjerdh dhe që fshihet në hundët tuaja, duken sikur janë shpikur nga një fëmijë 5 vjeçar.